Ju jeni një makinë kohe që nuk e di se është makinë kohe. Çdo elektron në ADN-n tuaj, çdo quark në atomet tuaja, ekziston në një gjendje ku e kaluara dhe e ardhmja janë koncepte pothuajse pa kuptim. Në vitin 1955, fizikanti amerikan Richard Feynman qëndronte para një tabele të zezë në Institutin Teknologjik të Kalifornisë dhe shkruante një ekuacion që do të trondisnin themelet e kuptimit ton për kohën. Ai po përshkruante diçka që dukej e çmendur. Një elektron që lviz prapa në kohë është matematikisht identik me një pozitron që lviz përpara në kohë. Kolegët e tij fillimisht menduan se ishte një lojë matematike, një kuriozitet teorik pa lidhje me realitetin. Por eksperimentet që erdhen më vonë provuan se Feynman kishte zbuluar diçka thelbësore. Në nivelin kuantik, koha nuk është rrugë me një drejtim. Është më shumë si një rrjet rrugësh ku mund të udhëtosh në çdo drejtim, dhe vetëm kur del në sipërfaqe, në botën tonë makroskopike, duket sikur ka vetëm një rrugë të mundshme. Imagjinoni që po shikoni një film të jetës suaj të luajtur mbrapsht.